Tomi, Tom Ceni, CC, Albani, o çuna, shkoni gjithë i duan 1000, 1000, o rob të modë, më ka bo mu lëkura, më vdek familja, më keni parë, më krut keq o shoku. I duan 1200 euro, o çuna, 1200 euro i duan, me a qu në Itali, thot kjo vlla, kjo s'besoj se ka me rrejt me pas, e ka një mua dhe sa mi herë, i ka qu 10,000 euro shqiptar tjerë ku kam qenë atëherë në Francë. Kam ik dy herë në Itali valla, dhe kesh e treta. Ha? Është e treta herë që jam në Itali. I kam Po si ka mundësi, nuk ka shërim kjo smunje? Do të isha atje, po s'kisha vend, apo nuk kisha vend ku rria. Nuk kisha vend ku Po rria. çuna, shumë faleminderit, ja u prit zoti marr. Hajde sa keni mundësi t'ja plotësojmë ato 1200 euro sot e nesër. S'kan ngel për 100 euro, si tjetë për 100 euro, t'ja çoj unë direkt. Unë e kam një mu që u kam qenë në Francë, rob. Më ka ardhë keq, ju kam bo thirrje, kam pas shajt Samin, si kam pas lënë gjë pa shajt, ka shkuj ka gjujt 10,000 euro, apo jo? A ka gjujt 10,000 euro Sami? Po. E i kam pas gjujt shqiptar tjerë, sen, i kam pas gjujt biçikletë nga ana ime dhurat. E ka Qa ti bëja vlla, më shkru 20 herë në ditë o vlla. I kam 1000 mesazhe ti, më kam çuar një smut, një mo vlla, kam çuar një smut. Shia nonën apo na kanë vënë siklet. Se krim, mos e krim, të lutem, mos e krim s'do i gjatë. E bëre gjatë. Prit. Një monja çuna, sa keni mundësi? Halal, pa qa halal, halal, juve ju rritë zoti familje, vetëm shpërndanja live-in o çuna, po shpërndanja edhe këti, shpërndanja një monja, e, mos e jep tuj, mos e jep kuj TikTok-ën me të morë se po të vidhin giftet ere. Jo, vlla, nuk jam asnjëri. Ha? O çuna, qa keni mundësie për një manja, për hale mas, a kupton, t'ja kenë bërë një 200 euro deri tani, na du 1200 euro. Po thot njoni me nivel, ko është e me nivel që thot në Angli, të vije në Angli, po si ka marrë në Angli kjo më të hongë zemrën, ky s'është me letra. A është të kajda jo, Krista po tallin mbyllën këto. Shivjer. Në Itali, kush është në Itali? Hale një manja bërë se me rëp shpije, orë bëni mirë se o ju rus zoti familjen ere. Kishte nivel 21, pa e ka burë se llafe kanë sa të ushtar burë, ka nivel 21. O lale, du të me e pri. Këtë me shku të Sami. Mili pilot. O vlla, do njerë serioze të shje, po ishte në foto, thot. O vlla, do të njerë serioze të animon njerë për të vinë në Itali gjenar, por se keni, ka njerëz në Itali si kanë këtë punë për të rezi, e kanë lekë më thuj kryet. Ma një mu, gjenar. Qa keni mundësi gjunin e giftë, por si do me qenë puna gjunin e giftë. Nxjerrë e qunin në por se se di njerëzit mirë, se si e kanë gjenje. Se s'kja që me bota shi, se do të me atregu. Shi si e ka më quna, me rëp shpije sa është gjëna. Ale mos se nuk i fut njëri në live, ka 2 vjet në TikTok se fut asnjë mor, por vetëm unë e kam pas fut në Francë. Kjo është planet sa fire. Ma qa të bëjmë të shina është planet s'është. O vlla, mos të e pi lek se kam me çu njerëz kanë me të rradh. Në vrasin fare, po që është Me bo me të pa të pi kun, me bo me të pa të rritë në bigjos në i gjo, ndivja klushnjës, kush është o çuna, ma qoni me video, t'ja qoj njerëz të rradhin. Do ta Do një më çuni mos bë gabi me pire. Se po bën adel për adel truni kokës, të s'po mbledhëm për hallet e mia, kam po fen 23 vjet, se kam ndru në shtëpi time, po mbledhëm për ju se më vjen keq. Se shqiptarët na kanë dhënë audiencën të ndihmojmë, ma kupton, një njerëz që kanë nevojë. Faleminderit shumë, unë s'jam as pianist, as i gjë. Unë jam gjithë në spital dhe rri me fëmijë më shumë. Nuk, unë s'kam për të hëngë bukë, jo për pirë. Kush e ka mund po, kush e njeh të ndivjak, më thuni me rëp shtëpi, se mos na bën një gabim. Një monja çiko çuna gjithë bashkë. Edhe kur Po më ti dhem ik me koka. live hapur, A? direkt. Unë e njoh, thot. Po pra se ndivjak e njeh një, por mos bëni kot tash, mos rrini tu pshtu gjona. Se ndivjak e njohin, se ndivjak 3700 vetu janë pak e 100 veta nga divjaka që mjekin. Mos rri do pire se ke qerë planeci. Nuk pije vlla, mbrapta i Pa lene me sot dallaj fytyrë ti si ti pi pi. Pa lene se ke për të nuk të fus më live, ta dish po të pash tu pi, po më çoj njëri video di çka kam për të bë. Vrit fare, më ke bot. Pa lene më vrit se do të bëj njëri, po do të ravi njerëzit. Jam smun për vetë o vlla fare, jam smun Po për ta vetë. një mund po mër vlla, po kam asë mos pi në Irakin e gjë këyre. As i raki, as i raki, as i gjë. Jam smur për vete. Për ça rrimi të qere? Leri komente, po komentojnë keq. Po jo, asa pak qere pijaneci, ka ky me rob shpije, me thonë drejtën. Dhe fal, ja ku kam dhe ilaçet e mia, se unë s'mund pi. Ja ku kam dhe ilaçet e mia që pi ilaçe. Jo pi raki, se s'kam... O Kris, a ishe të kajt ai robi, a ishe të kajt? Ja ku janë ilaçet, këta janë ilaçet e mia që pi vetë. Se jam me tension të ulët, jam edhe me stomak. Si mund pi unë? Për para gjoj njerëzit lek o shoku. Pa qa për ta shof ta shi kujto është i kari në pjell. Po kari, kari, Krisi. Kari në pjell. Hajde mos ka qajtë edhe ajo se gjinavë vaj kari. E me ka... A bë këtë por dhe. E o vlla, jo rritë zoti o çuna, shumë faleminderit o boss man. Hasani, Puka. Sh... Pa sa shpejt ta hape lojën e burr. S'më le mi lexu emrin. A sa do kajt? S'po qanë, jam ose s'qanë, ja se s'është la vetën. Thash mos qajtë se gjinava e lesh. O çuna, një man jam marrë për si djale, por pash kom familjes. A shef do të sa giftit kanë ardhe tani? Sa lek? Më bëje kështu, bëje kështu ekranin, bëje kështu të tregon sa dollar. 240. Dollar, e? Po. Bravo. A ti më shkru mu për herë, se më thumë një mo? Po, djali, Kush më shkru mu në TikTok, se më thumë një mo? Djali, i them unë, se unë s'di të shkruaj, as di të lexoj. Se jam pa shkollë. O çuna, hale marrë gjithë bashkë, po një monja, po si si e ka, ma e marrë të ka çuni, ma e se se mbyllin live-in, besoj. Një monja në qiko, por o çuna, një monja t'ja bëjmë 1200 euro amon. O vlla, po si t'ja bëjmë tash, ja, të kemi në zgjidhjen e, se ti ke për të kërku prep tash, që të bëjmë një shkreti? Nuk, nuk, as unë për vend time, kjo ishte në fundit që futëm, do ndihmoj. Ore, nuk është puna vlla, po ky çuni, a do ketë zgjidhje se ky ti do thush prep, o shfaq kjo do shfaqet prep. Si t'ja bëjmë ne, a kurohet kjo sëmundje apo jo? Vetëm Itali, valla. Vetëm Itali kam shpresë, dhe atje i kam. Po si në Itali, ere, 1200 euro në Itali? Po po se i kam marrë letrat kjo, valla, do, të spitalit, i kam këtu. Një sekundë. Po ti gjujti Sami 5000 euro fitove nga Sami. E nuk e rregullove. Që të thonë më shokë, se po na bë për budalla tani. Atëherë, unë vajta herën e parë bëra pagesë valla atje. Se isha jam pa letra, pa gjë, e kupton? Edhe herën e dytë më pak pagova. Ja kam letrat gjithë këtu. O vlla, më gjej sekond mu se të më kujt mu se ma ke si çuni ta tash, më ka shfaq edhe mu ke ke, ke lëkura, s'gjë keq. Puna ashtu. 1200 euro ça ta kurojnë edhe si që si del mo. Do kurojnë t'i japin ilaçe. I bëjnë vizitë. Ka... Shkoj, ja kur kam edhe italianën dhe. I kam dhënë edhe kartë shëndeti. Nis. Me seancë, burr po do lek prep kjo e bish, ta ka zonë halli e të motrat. Shia nonën pjedhe, burr. Një mësi 1200 euro, s'bo bileta, jo se sa të i një kinë. Jo, nuk bën 1200 euro. Po çuna, gjuni në gjë, po mos e bëni këprace, burr. 3800 veta, hajde ja bëjmë që të lekër, burr. Sa dhe nesër, ta fusë prep edhe nesër. Pesh m'ja tregu lek në Paypal. Pa e ka vlla mos përzini me Paypal me gjana o shoku amon. Se po ja vjedhin, po ja bëjnë, a ku di gjë unë. Gjuni gifte që aty vari lesh, ti haje kinezi do. Ti 1200 euro i do, se s'duhen 50.000 euro, se 200 e ca i ka bo, 250 euro. Hajde ja bëjmë pak një 500 sonte, nesër të prep. O, si e ka emrin djali? Kleo. O, Kleo, e gëzofsh emrin, a pi babi në herë? Det, jo. A mos e kem mësu ky, thot jo. Nuk pi, o vlla fare, nuk pi. Ora, kere për ta marrë vesh, se kam, kam shumë shokët në Divjak. Jo, jo të rafur, po më vrasin, vrasin fare, fusin varë gjallë, po deshe. Unë ka gjithë sen. Ose vras vetën time unë, dhe jem unë i burrë që të vras vetën time. A mor më çuna, ka një nga Divjaka këtu mërë, por se e njifni. Mas rënë të në po kotë burë, jo pin, jo bën. O çuna, hale gjithë bashkë një mone sa keni mundësi, se i të në largu njerëzit shu, jo po pin, jo po bën. Se se tim në apin as pin. Ma qoni mua vëlla në privat, kush e ka ata pi? Ilda rrin Itali, për që ti bëja Ilda më burr pa e lënë burr. Vetëm unë një mëj të o shoku. S'ni më gjota, me ti thu me kap në i kafe ato tjerët. Me kap në i kafe, në i 500 në i 1000 Hajde, lali, hajde. E, o çuna. A, se mos rënë, a pi babi apo jo? Jo, jo nuk pi. Po që thuni tha pare i njerëz digjenerom. O çuna, hale mër burre, e të një mua apo jo mër burre, është të njoj se të një mua me gifte. Se 1200 euro i duhet se e ka keq. Faleminderit. Ja rëp kapi koka me rëp shpije. Valla, Se ka këtë e ka djalin e smut. O ti Denis. Një tjetër. Jeni Sa ka Itali. mbetur 1000 euro andi ka arsimi. Jete 1000 euro Shkoj, të shkoj, marrësh shkoj. të la vlla, se këta sekond. ta do që ti marrësh I O, sekond Denis, po ta shikoj logjika. çik çfarë është puna burr. O Denis. Jo, o, shpjegoje ti baba, shpjegoje ti. Ti tash ky burri e burrë e ka djalin smut, do ta çojnë në Itali, tani më që ta suportojmë do 1200 euro, shi si e ka. Ma ço numrin në telefon privat o fajr. Po, vlla, E flasim, ma ri. Nga privat. E ka djalin e smut, por tani më pak e burr. Thash edhe një herë se sonte jam me çunat e kam dal për shef. Ma ço numrin tënd në telefon, merre numrin atij e flasim, mirë? Okej, se në Itali do vije, ky me si jeti në Itali, jo, por t'japim në ndihmë. Si si e ka burr, e ka keq. Po faje në Atëherë, kur Itali, vjen e Itali, ndihmove ja vllai, se i vllai ka 24 Merri numrin e vjet në telefonit, Itali, të më shkruaj ti në WhatsApp, Italia. okay? Thuj më shkruaj jam fire. Edhe Si po të valla, si si po trupi, tregoja trupin. e. E ka pulla pulla ai. vlla. Okej. Ka 2 vjet me qitë smuni, o vlla. Mana këtë bashkë, po qa kena mundësi. Na pike po zot. Çka ka për të bërë? Si do bëje vizita për kuti Johnson, s'më i vesh. E ka pas një mua të e Jo, unë e di ç'a bën ai në Itali vlla, e rregullojnë direkt aty, dhe pa dokumenta vlla. Si e kemi këtë djalin të lirë? Dhe vlla i kanë 26 vjet në Itali, di Po, lirë. procedurat, për zot. Numrin tim e ke në profil, më shkruaj një mesazh në WhatsApp edhe flasim me qetësi nesër. Bëni fullor, bëni fullor. Ja, ja bëra tani direkt, atë po i bëj. O i lirë, bëni fullor. More vesh të lirë. Se rrini Itali. E ke numrin tim, e ke numrin tim unë në profil, mund në qendër të profilit. Ja erdhe Mirë, do të se. shkruaj numri pastaj në profil E, dëgjojmë në ta shi WhatsApp. çuna, su ku jeni, su ku jeni, dini ju, ta shi kush ka mundësi gjuni gifte, se mos më thuni mu ja PayPal, ja pa GoFunda, kush do gjuni gifte, a kupton Po e që ka vllai, no fire, jo, do të jo, bëj një jo, muhabet jo, vllai jo, tani. Kinezi, i merr lek, i merr lek kinezi. Mora marr por se Po, 200 euro i duan, o vlla. O Po, fire, jo, do të vllai, bëj një hapi muhabet një- vllai ja tani, çoj unë, më se vllai, ti je i 200 euro. drejtë. O fire, ti je i drejtë dhe mund të më Ja çoj unë më burr. Vindemi tani për një GoFund. E ka bërë Atëherë, Semi, e ka më bërë shkruaj në tjetri, WhatsApp, e ka ja kush- bëj unë kush të pagesë dua nesër 1200 euro. Se që Futemi jeni tani, përmes unë s'kam ju, okay? kartë të të gjuaj me kartë banke. A more vesh? Të kem 10.000 A vlla, për një pjesë. sekond, për të se të fol Ja. ti për herë, një sekond. Ja, ja kam mbyll zonën këtij çunit. Ja çoj unë 1200 euro. A ja çan. Por e, Rrit zoti. thuj, më shkruaj në WhatsApp nesër, ja dërgoj unë direkt nesër, okay? Okej. O Ilir, nesër do të dëgjojë ky 1200 euro. Denisi, gifte që të kanë gjujt, të rrishi, merr ushqime për familjen ose maj lekët edhe ku Po jo, po lëre në live ti gjuajnë gifte o baba, lëre në live ti gjuajnë Nuk ka gifte. çat, or vlla, nuk ka çat duhen gifte, dorë shok si i merr lek TikTok, o vlla. Zeka, po Tani shku jo Zeka. gifte, gifte. Po mase Ja s'ka çoj njeri, o Denis, mase s'ka njeri mundësi që ti gjuaj me karte, kupton, ja gjuaj me gifte. E, o çuna, o çuna, i sekond. I sekond folim tamam. Vlla, tash që se do e bën Tani moje interesantin. Denisi, e, Denisi Ja, ka fëmijë vet edhe i dhem shpyrt, sa fëmijë i vogël. Denisi thot 1200, Zeka atë është thot shkuma numrin, thot se një më dhe Zeka është një biznesmen që rri këtu, a kupton një shtetit, edhe e ndihmojnë. A ju kuptua, po sa kam një mu dhe kam qenë në Francë, po i ka pas gjujt Sami 10.000 euro, i kam pas gjujt shqiptar, gifte. Unë se di çfarë smunja kjo vlla, mund ka dalë Faje, fare të bërë për faje, mua. po edhe si edhe sikur t'i gjuajmë na 10 veta si punë e Denisit që ja bëftë Allah Zoti i vlla që e mori iniciativën i pari, nuk është keq, më kupton vllai tënd. A e ka çfarë e ka, o vlla, i bot këtë fytyra shoku. Po jo, ai ka nevojë, po ka alergji në ai gjë, ai ka nevojë për O Denis, o Denis, ti bësh për ta për zoti marrë vlla. Si ka emri ky djali vlla. Ky Visi, Baba. visi, visi të kesh. Po bis, në gjë mu, se mos i mos i ezagjerojmë gjanat me gjujt, mos me gjujt. Atëherë, nëse folit për 1200 euro, le të më shkruaj mu në WhatsApp si ja çoj unë nesër. Mbaroj muhabetin, mos mi zgjat gjanat më me gjujt, e mos Okej, i kishte gjona privat, pra. Me gjujt. Mbaroj Bëre, muhabetin. je i madh, je fiks. Diskutojmë asë se nuk janë 1.2 milion euro, hajde po se si kanë gjonë shqiptarët për i fëmijë të smu. Hajde. Ika, ju gjona. Hajde se gjona privat, hajde. Po faj rajt, po bë.